Horoskopi ditor 18 janar 2024 para shikimi i yjeve dashi Të dashurohesh me një mik të vjetër është një mundësi e përveçantë. Është një si e mrekullueshme të ndihesh krejtësisht rehat me dikë. Në vend që të aktroni do të jeni vetvetja me këtë individ. Nëse tashmë jeni në një ku do shtoni tundimit për të përfshirë një flirt. Demi, ju keni një shansë për të parë një përmjërësim në statusin të e Bashkimi me një organizatë profesionale, marja e një punët të mirë ose njësje bisnesi të uaj janë një disë mundësive, Njerëzit i përgjigjen mirë si edhe suaj të qetë, të freskët dhe të përbajtur. Binyakët është e rëndësishme të ushjeni dhe shurin të për artin, kulturën dhe muzikën, ju jeni të bekuar me një vlerësim të mprekt për bukurin. Marja me më, më shumë kohë për vetën do t'ju japi një shkërshim të reqës që këthen kokat drejt jush. Vëmëndja është tek minjakët. Gafordja Ju jeni shumë të reqës dhe me mira është ju e dini këta. Nëse po kërkoni dëshurin, do t'a gjeni me dikoj që po dilte nga turma në një mënyrë ose një tjetër dhe ju ka lehtësuar në sejnën e shëshërin e tyre, nuk duhet të shqetsojni për përqimin publik. Luani do të gëzoni shëshërin e një vizionari, kur i së bashku zhë gjithë duke të mundshme, zhvillimi aftësive të uaj e kreative do të bëhet gjithmon dhe me i rëndësishëm. Marja e një kursi arti do tjetë e dobishme, një mësues kërkues do t'ju shtuji më larkë, nësi ju mund t'keni mënduar në njerë që mund t'jetë e mundurë rezultati do të jetë bindës. Virgjëresha, puna do të jetë me një burim të kënaqësisë të thellë. Punësi juaj ka punuar për më shumë për të hapur jetën e punojësit të tij. Në krahu tjetër, siguroni të falenderoni për pjekjet e tij. Të, të jeni në gjendje që të përshëndroni në atë që dini të bëni më mirë, do të jetë çlirimtare pa humbur me parashikimin e shenjës zodiakale të peshorës. I tërhiq një admiruesi si një lule që tërheq bletët. Nëse të duke kërkuar dashurinë, do të gjeni lehtë. Një rebeli i do të jetë i magjepsur nga kreativiteti dhe inteligjenca juaj. Së bashku do të filloni një bot aventureske dhe kur nuk do të jetë e mërzitshme për ju. A jeni tashmë në një marrëdhënie serioze? Merri këtë mundësi. Akrepi koha e kaluar me çështjet e shtëpisë do të sjellë kënaqësi të jashtëzakonshme. Kjo është një kohë mrekullueshme për të magazinuar qilarin, për të sistemuar një dhomë të zbrazët dhe për të bërë punët shtëpiake. Mos të joni pudhësit tuaj të flas për shpenzimet e orëve të gjata në zyrë. Shigjet e ri, fuqitë tua të komunikimit janë të forta. Është lehtë që të lidhni me njerëzit pavarësisht sfondit të tyre se rezultati saj do të gjeni lehtë të bëni biznes, të krijoni marrëveshje dhe të nxisni shkaqet. Do të keni një përmirësim të theksuar në botën profesionale. Brit si i jepi një dashuris një mjedis të bukur, ju punoni për të fituar para tuaja, përdori një ato për të blerë mobilje dhe vepra arti që t'ju mbushim e kënejsi. Trajtoj një vetën me një buqet me lullet e freskëta, merë një kujdes shtes për me parmin tuaj, dhe në fakt, kër e trejtoni vetë e mbret, të tjera do të djekin me shëmbull. Në këto momente do të vjojë me shenjën të jetër zodiakale, që është ujori. Shkëndia suaj sociale është në vështirë të rezistosh. Kjo është një kohë e mrekulueshme për të gjetur dëshorin, të bëndi mishë, dhe në fakt të tjeti mundësi shumë e bukur për të rejqe profesionale do të keni një përshtypje të mirë në një takim të parë apo dhe një intervistë pune. Do të merrni pjesë më shumë në festa dhe do të jetë gjë e bukur. Do të bëni disa kontakte të vlefshme dhe nëse jeni pasigur për pamjen tuaj, dilni dhe bini rroba të reja. Gjetja e pjesëve që ju përputhen do tjetë të jetë e bukur. Peshqit. lëreni impulset tuaj e romantike të dalin në si përfaqe. Ndjenjat për dikoj që duhet të komunikohen do tjetë të bukur edhe nështë objekti dëshurisuaj nuk i këthe ndinja tuaja, do t'jeni i lumëtur që e njësin qertë. Mosu abit një të frimzojni për të ndikur një objektiv që keni bajtër sekret për vite me radhë, në vëndë që të ndjeni i vetë dishëm për këtë ndër, do t'jeni gati për të ndarat të me botën, miratimi i vetëm që ju kërkoni është vetja juaj.